Eriola Doçi ka komentuar zhvillimet më të fundit në shtëpinë e Big Brother VP5, duke ndarë gjithashtu mendimin e saj mbi finalistët e mundshëm të këtij edicioni. E pyetur se cilët konkurrent mendon se do të arrijnë deri në finale, Eriola nuk i kurseu opinionet e drejtpërdrejta. Ajo ironizoi fillimisht marrëdhënien shumë të komentuar të Mirit me Selin, duke u shprehur me humor. Babi me vajzën mund të futen si një konkurrent i vetëm në finale. Megjithatë, Eriola theksoi se pavarësisht respektit personal, nuk është dakord me veprimet e saj brenda lojës. Kam respekt për të si vajzë, por duhet shumë punë që mua si individ të më ndryshoj mendimi. Nuk jam dakord me çfarë ka bërë, u shpreh ajo teksa ishte ftuar në emisionin Live from Tirana me moderimin e Ronaldo Sharkës. Sa i përket finalistëve që ajo ishte më të sigurt deri në këtë fazë të lojës, Eriola përmendi disa emra konkret. Në finale mendoj Mirin dhe Selin Brikena Kristi, tha ajo duke shtuar se ka ende një pikpyetje për një banor që ende nuk ka hyrë në shtëpi. Ajo nuk përjashtoi as mundësinë që Mateo të arrijë në finale, veçanërisht nëse zhvillohet më tej dinamika e tij sentimentale brenda lojës. Dhe Mateo nëse ka këtë lidhje në dashurisë. Deklaratat e Eriola Doçit kanë ngjallur reagime në rrjet, ndërsa gara në Big Brother VP5 bëhet çdo ditë më e fortë drejt finales.